Lizimit, se u bë ligji. Kauzën e Zedit Lira, që jeni duke vazhduar, dhe shumë beteja tjera që kjo opozit i ka përballuar, a do ta pranoni që, a mund ta pranoni që keni ndërtuar një strategji të tillë, pra për të mos ndërtuar një të djathtë që i përballet me të majtën, me të dy, me Ramën dhe me Metën në mënyrë të barabartë, dhe sot jemi në këtë situatë që Ilir Meta bëhet president dhe do të shkojë në zgjedhje bashkë me Ramën për të legjitimuar zgjedhjet në një farë mënyre, sepse vetë ju ja keni dhënë këtë mundësi, pra ndoshta po kthehemi në fillim. Pasha zoti s't kuptova. Ma përsërit pyetjen. Shumë e qartë është kjo, është shumë e qartë është pyetja. Ma përsërit me një folje. Pse nuk keni ndërtuar një alternativë me një koalicion të djathtë që të përball, po e keni ndërtuar mbi diversionin me midis të majtës. Pra, e keni ndërtuar kurun. Kjo është prej ishajot. Që Meta mund të ikin në çdo moment dhe mund të rije më të tani. Kur kemi flirtuar? Kjo është një opcionimi. Kur ngritëm demonstrata? Kur e kemi flirtuar? Apo doje ti që betejat ishte kundër Metës dhe jo kundër Ramës? Kundër dyve, një njësoj. Po kundër dyve ka qenë, jo njësoj, se përgjithësit nuk ka qenë njësoj. Nuk ka qenë njësoj, se kreu i ekzekutivit, sa imi atë që është, njeriu që ka kriminalizuar shtetin, njeriu që lidhet drejt për drejt me drogën, përmes sa imi Tahirit dhe semen veti, është Edi Rama. A keni pritur ju që Meta të largohet nga koalicioni? Absolutisht jo. Po e keni bërë fitin disa herë, si që thot dhe vetë Gojdana, bën logaritë veta. Asnjë iluzion s'kemi pasur ne se do bëj logaritë tona. Dhe sa herë që kam mbështetur interesin publik, e kemi përshëndetur për mbështetjen e interesit publik, jo për ndonjë akt që s'ka qenë pa llogaritë vetë. Faj një sekondë, një sekondë. Por zotri, thua ti. Po, unë e shoh si aktin e fundit të një qeverisje të dështuar, të një pazari kurrisë shqiptarëve për 4 vite, që i ka bërë shqiptarët më të varfër, më të pashpresë, që ka larguar masivisht 300.000 bashkëqytetarë tan bert nga Shqipëria, që ka shkatruar shëndetësinë me koncesione korruptive, që ka shpunsuar qindra mijëra baballarë dhe nëna, që ka bërë tarifat universiteteve më të shtrenjta, që e ka shndruar shëndetësinë në një tmerr të vërtet për pacientët dhe familjarët e tyre, që e ka mbushur Shqipërinë me drogë, që i ka shtyr pensionistët deri në vetflim, sepse çaj e pensioni ja merr me faturë energjie. Një pyetje ka vatonit fundit para se ta mbyllim. Luli, desha me të pyet, cilat kanë qenë